Poxa, deixa eu usar mestrarmi vidatere, ojëm si jisë sëdi në rikëthy në Skimpi Club. Mosaron e ligën apo në description, fitoni dhe për shenë zbritje duke përdor ligën temë dhe registroni nëse ndoni me ndymu. Atere, do shqisim këtë skinje që kemi qëto, të bojmë sell all, i kemi 1.189 dolar. Do himi tek battles, të bëjmë disa battles, crazy mode, piece of luck, 200 dollar, shkoj me lumë gjatë 200 dollar janë pytje. Skinet ma top në do të me fitu sigi. Shura, paketa e po shkon kejt minus. Paketa e dyjt, hop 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 hop. Qaj do të piloje, edhe njani do të me... Do të piloje, edhe GG. I funi nëse do të piloje, GG quna. Ajde, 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 ajde. Minus kemi dalë. Plus t'i open parë. Pa, 200 dolar e open. Na ka mit. Na ka mit. Himi ta qelë një create battle shtone. At case. Bomi një 500 qen. Një thish 502 dolar 30 runda. Ta bojmë 4 veta. Hajde 500 dolar në beta. Duhet me morë mas shumë të skina. Nëse e morë me i pitojnë parët. Gjilo 25. Se jo hupën 500 euro. Tash për tash jemi të hupë. I dyjtja dhe i katër t'i kom mas shumë t'i tash për shtaj. Tash për shtaj i kom i dyjtja dhe i katër mas shumë t'i para. Ajde mora, ajde. Atër, a një zë të rungë, dhe dhe më kja ndarë këta. 14 dolar, u, 33 i kama. Ate pas dhe që. I dyti ashtu jetë të para shte. I dyti o ashtu e ti, ko gja shumë. Uuu, një që, let's go baby! Ajde dhe nja! Ajde, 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 ajde. Uuu, në në të rëp të këmë që. Ajde, ajde! Jemi të shku bara, uuu, i fundi 164. Aha, në këtëm. 72, më të jasë qëra. Ajme të hupë, da. Dhe në në rumë, da. Ka shumë i dytë. A dhe i dytë e i fundit ka shumë. A dhe 5 rumë, da. Hajde, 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 hajde. Pa, o bomba. Hajde, be. Një thikë, be, ma. Pa, e hopën. E hopën, 500 nërë e hopën. Nimi e 300 dolarë, pëtaj. $450 dollar crazy mode çaj që ka mas pak t'i skinja, hajde ok, mirë është
Haydi. Haydi, please. Bulunma fitut, de lutem. Nimidalar. Let's go. Oh, Nimidalar. Feta por temas. E kisha futa dhe nera, mas përdu, nuk përdu me rëzikua. Arta, apëm një paket 205 euro. Mas përkime në këpat. O, pa një thinjë ke pëtua. 212. Ate, ta bëjmë upgrade. E upa që e fitova. Pa, mene. Ate. Opa, pra. Mjë pëtore, mjë pëtore. Opa, specialist. A, dhe mësë pëfitore. Shtyje! Mooo, se upo. Qura është përse që ka bëllë që këtë video, like, comment, subscribe, edhe shqimi njime dhe në video në ashtu. Ciao, ciao.